Yes. Pas ndërprerjes për disa kohë të aplikimeve për kartat e identitetit dhe pasaportat, tashmë në kuadër të masave lehtësuese të shërbimeve, ka filluar puna për aplikimet edhe për kartat e identitetit edhe për pasaportat, ndërkohë që gjatë kësaj periudhe ka vazhduar edhe shpërndarja e pasaportave të prodhuara dhe të kartave të identitetit të prodhuara për qytetarët. E theksoj këtë pasi ka patur shumë pyetje dhe shumë kërkesa nga qytetarët, të cilët ende nuk janë informuar. Ndaj duhet të shfrytëzoj këtë mundësi sot për të thënë që të gjithë ata të cilët kanë aplikuar për një kartë apo pasaport, mund të paraqiten për tërheqjen e saj pasi të lënë orarin për katës të takimit me zyrat e shpërndarjes së këtyre dokumentave. Ndërkohë që ka filluar aplikimi për karta të reja dhe pasaporta të reja, aplikim i cili kryhet pranë zyrave të koncesionarit dhe pranë zyrave të komisariateve të policisë. Dua të theksoj që për të evituar radhët dhe për të evituar mundësinë e infektimit me virusin COVID-19, është menduar që aplikimi të bëhet vetëm pas caktimit të orarit për katës të kohës paraqitjes të qytetarëve pranë zyrave të aplikimit, dhe për këtë, duke filluar nga java tjetër, do të jetë në dispozicion një aplikacion i cili i mundëson qytetarëve të aplikojnë duke caktuar paraprakisht orarin e paraqitjes pranë zyrës për katëse në komisariatin e policisë apo pranë koncesionarit ku aplikohet për pasaporta. Theksoj edhe herë që është e rëndësishme që paraqitja pranë zyrës të bëhet vetëm pasi është bërë aplikimi dhe pasi është marrë orari për katës, përndryshe nuk do të ofrohet shërbim pa këtë kusht të plotësuar. Faleminderit.